Penale dhe do të të avokat kërësish për të arrestuar të metë avokatin e një prejqës. Avokatin e një prejqës si pranishën, me numër licenca. Përderoj, me numër licenca 3577, një për të mështë e një. Banuase? Po, aty. Arsimi? Shkolla mesme dhe arsimi lartë, në cilë të ranë, në arsimin e lartë? Po. Një në ndjekë të arsimin e lartë. Veqare jeni? Po. Ke qenë dënuar më parë? Jo. Avokat në bëjtës ke zjetë? Jo, në të shkolla. Mirë. Prokuror që sa të Emri papës? Olof Meta. I nënës? Njerina Meta. Datin dhe jote? 56.24. Ku keni gjenë? Në dhurë. Banuas? Dhurë. Në? Ku në dhurës? Shana Shana Plash. Shana Plash. Qëpar arsimi këti? Të ndesë në profesionale. Të ndesë në profesionale. Veqarë, mosë. Ti qenë të nëmarë më parë? Ja. Juve, kene zjedhë avokat? Të dhe ju. Kërësisht për Gjerta Meta, avokatën Arta Gezaj. Avokatë është të pranishme me numër licenze? Me numër licenze 1922 dhe numër nipti më 0510 055 02. Nga kosë më arpësit për më bërë. Dhe. Ullë. Êshtë të shëqëruar e arrestuar Gjerta Meta?